He. O, zemrushe, qa me të pru babi pune? Një çokoladë. Një çokoladë. Sen. Kalosh. Zemër, i kum kep këto anësh, komplet, të dyjat, edhe ja kum dhonë një shtresë tri me lepak, edhe të dyjat njëjtë i kum bo, po më meni edhe një vjet asë një të larë së shumë. Po, ja. Faleminderit. Sot duhet? Ti nxënës je, ha? Po. Pse? Vere, zemër. Rrëtu mëso, atë për halë. Hajde, kalosh mirë. Ah, zot, zot, zot. Ah, mashallah, mashallah. Po na morë djali mirë. Morët mirë paç, bacë. A më ndole? Vallaj se ka dole. A je lodh ti? Oh, ja. U met me thonë jo se ka pak pa. Jep ja, jep ja pusha. Qysh të kom? Mirë, faleminderit, mirë. Po... Qysh je i ka i tje? Mirë, mirë. Qa prunë me ndrejt, qa dole? Një, një këpucë aty, po... Po kjo... Deshta me të vetë. Krejt e ka ka, bacë. Mos jam gabim, se më të së kom kësaj dhe kish ndrru fort, që kjo dugonj... Pa? A është e kuna për me nej, që sa vjetë e keni që këtë dugonj ju? I ka një 30 vjetë, bacë. I vogël më kom baba kur më ka marrë të me marrë zanë. Dhe me, a u dugonja qazës që kjo? A një qazën, a? Ke njohë qazën mirë. Shumë e kom njohë, po... He, hajde ku, ku të kon, nashta... Kam lajmë të keqë. Mo bre, ishalla për xhenet. Jo, pe, pe, për shogat. He? Ma kanë mshel te dera e dugajës. 7 vjetë ja kanë pre. Qa bre pas kanë marrë burri që ja konë. Që që po thëmë bacë, se qerën e burrët e pas kjo. Shkijet na lashin me punu, e këta shkijet tonë s'po na lonë. Shka, shka i zontën? Kurgjo heq. Kurgjo. Kurgjo, po do. Po. Marrja e zotit burrin plak, 20 kalosha, 7 vjetë burg. Po kësi... Dvagla diçka. Dvogla. Gjithë bre ka majtë mirë që do dvoglët. Na kanë marrë në qafë 35 dvagla, 7 3 janë konfindak. Edhe një 10 dardha. 7 vjetë plus I në qafë. Sa paret avokati, sa sane. Se që që po thëmë. Po që... A, bre, qa ja kon burrë, qoza. A ke niti që... Mal... Qa linë moca në mijë. Po. Tradita vazhdon bac. Halo e mojta kevokin e bobs. Halo i thras po bratimat Kragujevc ma bin mollin sagllame. Molli tyne nuk ja huq. Ku ku je kondi se si ftyre njëfshme pak. Mu më s'ke mujtë më m'pa se unë jam kon atje ku rrinë burrat. Ku më veni për burra. 20, po, 20 vjetë. Edhe, unë s'jam marrë me ndreq këpucës. Shpra, kjo veç... Kjo veç kishe jam marrë me ndreq këpucët e një 20 vjetë jam konë ku janë burrat. Në kohë që e ke pas një... Cili rasti jetë? Unë e kum pas vra mixhën me gjithë djalë vetë. Po edhe i djalë ja kum pas plagu për që ato më ka metë marak. Ai më ka pështu për pak. Ti ai rasti që ju ke donë traktor nga familjes, ha? Bash qaj. A më me të vendorë më në burë se pushkë pas ke pasit. O, shë s'ma ka huq kur, po edhe molli sa gllomë s'ja huqke. E, që dy javë jam lëshu. A që tash e ke kry? Që tash e kum kry, kum bo 20 vjetë. A në qa po duket? Që dy javë, a, a, s'po nëke. Edhe, Po të kallzoj. qaj që ja kum pas dhonë dy tre plumba bëthve, kish qu kry. Po, a? E pasha zotën. A pe të pas ka bo pelem. Pa e shim se lon. Bac. A ki mal të mirë. Kallzon ti mu, a je për të vogël a për të madhe? Jam për dyjat. Që për mas më ma huq. A të kallzoj diçka? Pak jena met burra. Pak. Në mall të shkavit. A sa vlla me ka po gjithë. Bac. 765, po bloku thej keme që se ne ke kryti me nonëshe. Nonëshe. Të oficerve. Kratka devetka. Ha. Ah, të zonin me një si, si të bilbylit e ka. E vërtet. Me Karagujev, si shallat nuk më shilet kur se. Për mos më ma huq kur, edhe të madhe edhe të vogël. Hajde kuft. Që bo bajtyne? Ah. Vëllai gati findak e re, s'di që ka qitë 2-3 herë, s'di që ka vro 2-3 vetë. Kjo është për mos më ma huq, shka të mjetë mungi, me këto me edhe Ja, edhe i ren. që i merë shtu dyja, edhe po ta bëjnë një çmim, edhe du me ta So- bëjnë një nërë. Sa e kanë gjakin fëll, për mue. Masi jemi shtëri i maqëm, e ja ardha pet në shpet maqme, edhe s'ma ke qitë babën atëherë besoj që as musëm qëtë që tash. Mo, Se bre. unë nuk punoj Kur? me pa burri s'punoj me pa burra. U pak Po i ta na bëj një mit. ofertë. Nonshën e shkurt, me një okfer plot. Kalloshin, dyjat Kragujevcit, për jabanxhi bojnë 1100. Për shpirtin tënë bojnë 1000 rafsh. E, Nera të rritë. mos me të met, kur gjo heq, as një trush onash, që dorë dhe kipi shtëpisë. Eu nera të rritë se gjithë jeni kon burra e gjithë jeni kon a Burrat me burra punojnë. edhe qoza kur se harroj qa si huvi kur e pa ta morë nonësën. Edhe një okfir më ka dhonë kështu pa pore. Burro Gjithë jeni kon. Burro kon. Këtë që tu për një mija, që tonë bakshish. Bakshish të ki për shpirtin tënë e mi. Eu ty nera të rritë. S'ma ke qitë bobën, s'më qëtë as mu. Aj, po i ma por E di për ty, Eh. e kry, e di. qyre, Thoj ke boba, të kanë pas myt dru edhe se ke qitë kanë. ja, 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 që me halal, Nera të rritë. eu nera të rritë edhe tyje, Të shnosh inshallah, se seftet janë bëj sot. ah, bil, bil, bre. Vel, vel. Je ka ma qanë mollën e bobës. Alla Që jo ton- kam qështu burrë me ples. Më shef, Allah, Si hele. shtu ja bëj hallin unë, kush ty bën ta ka morë Ah, vesh, Qërë mjeshtëri maqëm, qërë ma mjeshtëri kush ta ka morë vesh. Ah, Po, po, plum po. pushka mëre tre mëre. Ah, vlodi bobës. Se harrë edhe dardhën. Jo, me harru kur, me që tonë kene ru. sen. Fare me sen. Po thënde në me diçka në kom, edhe i herë me që tonë plumën me u bon. Pas halak, Nera të rritë, kur kësmet nuk shkojnë tri ditë, në televizor. nuk shkojnë tri ditë e ma nin zonin. Ja nin kongën e kësajti. Mi bën selam qazës. Thuja konë dosti jytë. Edhe te pusht hajrit. Respekt. Falënderës. Shka të ma lanë mongi këto, dordha. Eu, Mos mal shakon. i pas ke go qazës, ja pas ke këput kryt. Qashtu. Nuse, qysh kalove sot? Valla me thonë drejtën ju edhe që është mirë. Ti qysh kalova? Mirë, kum pas punë, da riparime, da ndreqje, da qështet. A janë? A je mirë ti? Mirë, A e knoq? po, A, a më ke lyp diçka para dite? po. Çokolada. Bare çokolada. Masi ma ke lyp ta kumpru. Nëse qa ke puna që the diçka? A e ka mirë me shnit? Po po në mirë ju më kanë, po ka ndodhë diçka sot në shkolla si më kanë ta heq. Ka ndodhë një raste që ata Çfarë rasti? babën edhe vllahën shokët Arjanit e kish vra një plak Qaj rastin në Facebook që ke, ha? qaj rast. Shajme dhe këto lojme. Shikues të nderuar, gjendemi në vendin e krimit ku para pak çastesh ka ndodhur një vrasje e rëndë, në fakt dy veta janë të vrarë dhe dy të tjerë janë të plagosur në gjendje kritike për jetë. Pra, shtrohet pyetja me këto vrasje, me këto krime që po na ndodhin para syve tanë, ku mbetet drejtësia në Kosovë? Personi i cili kreu këtë krim është një i burgosur mu për vrasje, i cili kishte kryer krimin para 20 vitesh dhe është liruar para dy javësh dhe i njëjti thuhet se ka kryer edhe këtë krim sot. Me det për neve çfarë kohe. Qa s'po mon këtë tokë. S'u metë me rrnu këta.